Këngëtarja e njohur Nita Latifi ka qenë gjithnjë më rezervuar sa i përket jetës private. Artistja nuk është se u përfol ndonjëherë për një lidhje dashurie në publik. E së fundmi, ajo mori vëmendje me një video të shpërndarë në rrjetin social TikTok. Bukuroshja ka pozuar nga shtrati, ku më pas shihet krahu një mashkulli duke mbërthyer. Kjo ka bërë që të kuptohet se po shijon një romans dashurie. Ndonse nuk ka dhënë detaje, Nita shihet e lumtur, edhe pse nuk ka zbuluar se kush ja ka rrëmbyer zemrën. Sidoqë të jetë, pritet të shihet në vazhdim, nëse do të ketë në një informacion nga Latifi. Këngëtarja e njohur shqiptare Nita Latifi ka realizuar një fotosezion të ri në muajin e ndërgjërsimit për kancerin e gjirit. Ajo është shfaqur në natyrë me një fustan të bardhë dhe me një shami të gjatë ngjyroz. Të festojmë ato që fituan luftën, t'i kujtojmë ata që e humbën atë, t'i japim shpresë atyre që po e luftojnë tani. Kryeni kontrollet për kancerin e gjirit. Zbulimi i hershëm shpëton jetë, ka shkruar ajo sipër videos. E në tjetrin postim shtoi: "Gratë nuk lindën të forta, ata bëhen nga stuhit në për të cilat kalojnë." Artistja ndërkohë gjatë kohës sa ishte në Big Brother VIP Albania 2 zbuloi se ka qenë e diagnostikuar me tumor në gjinë.